janë 5 rezoluta që flasi për padrejtësin që i është bërë Kosovës për gjatë gjithë kosa kemi qenë të kyqur në dialog, dhe janë 5 rezoluta që flasin edhe për sulmin terroristë 24 shtatorit dhe për veprime që bashkimi evropian duhet i ndërmarë tash i tutje në mënyrë që të parandaloj çfarë do lloj invazioni të radhës në Ballkanin perëndimor që mund nisë me Kosovën. Shumica e deputetëve të Parlamentit Evropian bajnë qëndrim në anën e Kosovës në këtë rast, pavarësisht faktit që bashkimi evropian akoma dhe sot po heziton të heq masat e vendosura padrejtisht ndaj Kosovës dhe të vendos sanksione ndaj Serbisë. Megjithatë, mendoj që kjo rezolutë do të jetë një tjetër mundësi e mirë për t'ju treguar bashkimit evropian që sot është koha që një veprim i tillë të bëhet, pra të hiqen masat ndaj Kosovës dhe